Mes problemeve të shumta me të cilat ballafaqohen komunat në Maqedoninë dhe punësimet partiake të cilët rrisin numrin pa nevojë në administratat lokale dhe rëndojnë buxhetin komunal. Pas çdo cikli zgjedhor, pas çdo kryetari të ri të zgjedhur, automatikisht me të punësojnë antar partiak si pjesë e ekipit të tij. Kjo traditë është një fshehtësi publike, prandaj në zgjedhjet lokale kandidatët konsiderohen si një lloj enti për punësim për antarët partiak. Sipas sociologut Abdul Nasir Sinanit, kjo dukurie është shqetësuese për rinin e vendit, sepse angazhojnë në politikë vetëm për punësim e jo për zhvillimin e shoqërisë. Megjithatë, inkuadrimi apo përfshirja e tyre në jetën në aktivitetin e tyre real në politikë është shumë e ulët, është asksioni ju këto hulumtime tuaja rreth 5% dhe këto bëhen punësime jo shumëtën e rasteve, me përjashtime të vogla janë punësime që bëhen në bazë të kontributit të parti të rinisëve të forumeve rinore për dhënë të një post, sidomos në për komuna. Naseri thekson se për shkak të rrezikut të humbjes së vendeve të punës, të punësuarit në komunë janë të angazhuar edhe në fushatat e kryetarëve të komunave të angazhohen në aktivitetet partiake për të cilët ju premtohen punësime pas fitores së madhe. 20 vitet e fundit kanë bërë që rinia të mos interesohet më për politikë, ose merë pjesë në politikë për një benefit si që është dhe një punësim, dhe asesi jo si qëllim i cili do të zhvillon të shoqërin. Pas tyra gjithë përshirë se hulumtimeve vërteton se komunat në një mënyrë të papërshtatshme sistematikisht mbushen me kuadër të ri të panevojshëm dhe me këtë jo vetëm që nuk respektojnë dispozitat ligjore për punësim, por drejt për drejt rëndojnë buxhetin e komunave, administratën lokale, ndërsa vendosën në pikpyetje dhe kushtet minimale për punë të punësuarve. Edhe për krah një numri të madh të hulumtimeve të realizuara deri më tani, përfundimet e të cilave nuk lënë për të dëshiruar, nuk ka mekanizëm për parandalimin e punësimeve të papërshtatshme partiake në nivel lokal.